Refuzimi statusit e kandidatit për Shqiprin mund të visi pasoj e fushatës blokuese për miratimin e ligjeve me 3/5 nga ana e opozitës. Parlajmërimi është bërë nga shefi ekzekutivit Sali Berisha gjatë një interviste për Zërin e Amerikës. Sipas kryeministit, qeveria ka plotësuar të gjitha angazhimet dhe është e gatshme të miratojë kërkesat e Brukselit për këtë proces. Qeveria ka plotësuar dhe aty ka një plan pune të cilin e ka edhe opozita në Komisioni Integrimit të qartë. Ka plotësuar dhe plotëson kërkesat e saj që nuk janë me 3/5. Natyrisht, opozita ka përdorur, me qenë se po insiston, ka përdorur pushtetin e dhënë nga qytetarët, jo për të votuar, e ka përdorur atë për të bllokuar, siç përdori përpjekje të mëdha për të bllokuar vizat që ishin interesi jetik i çdo qytetari. Në këtë intervistë, zoti Berisha ka shprehur vullnetin e qeverisë për reformën elektorale në bazë të rekomandimeve të OSB Udirit. Duke folur për pasojat e krizës ekonomike, kreu i qeverisë tha se ato janë minimale. Sipas tij, këtë e vërtetojnë edhe statistikat e raporteve botërore për investimet e huaja.